Do të siguroj këtë grupë si prioritet, do të kjerë... Nuk do t'ishte e tepërt, edhe po të thonim se kjo angazhim dhe vullnet theu mitin e frikës ndaj pushtetit të padrejt, hapi rrugë lirisë e fjales, kërkesës për llogaridhënie dhe kritikës pa pardon ndaj çfarëdo forme të padrejtësisë, kudo që shfaqej ajo dhe nga kushdo që bëhej. Ka ekzistuar dhe ekziston momenti më i duhur për ta bërë ndryshimin e shumë kërkuar nga gjithë ne, ai moment është tash. Alternativa qeverisëse e lëvizjes vetëvendosje është e vetëmja zgjedhje dhe është e vetëmja zgjidhje që do t'ja rikthej dignitetin qytetarëve të Kosovës. Të rinj në Kosovë, vetëvendosja nuk e sheh si një kategori e ndarë nga pjesa tjetër e popullsisë. Përmes aktivizimit të përditshëm, ne duam ta bëjmë qytetarin politik e politikën në funksion të qytetarëve. Me lëvizjen vetëvendosje në pushtet dhe alternativën tonë qeverisë garantohet një ambient i sigurt për të gjithë punësuarit, si dhe një përkujdesje e veçantë për të punësuarat gra shtatzëna dhe nëna Lehona. Qëllimi kryesor i politikës sociale të lëvizjes vetëvendosje është përmirësimi i gjendjes sociale dhe ekonomike të grupeve të rrezikuara, diskriminuara dhe të lënë pasdore. Përmes mirëqenies sociale, lëvizja vetëvendosje do të sigurojë këtyre grupeve integrimin e përgjithshëm dhe stabilitetin shoqëror. Ndryshimi qëndron te ata që kanë vizion dhe alternativë. Ndryshimi nuk mund të vijë te ata, ndonëse motët i kanë dikush vizion i ri, dikush kthesa re, e dikush prej këri, për shkak se as vizion i ri, as kthesa re nuk bëhen me mentalitetet vjetra dhe me qaset vjetra, por bëhen me një ndryshim cili vjen nga njerëz të ri, cili vjen nga alternativa e vijë të vendosje. Prizreni është një qytet i cili i ka dhonë shumë Kosovës, por ka përfituar shumë pak për saj. Edhe kjo është për shkak të qeverisjeve të mrashta, sidomos në Kosovën e pas luftës. Kemi nevojë që t'ja kthejmë borxhin Prizrenit, prandaj për të realizuar këtë gjë me datën 8 qershor, votojeni lëvizjen vetëvendosje, tashmë po dihet edhe numri ynë është 35, votojeni Artanin, në Tahirin, në Zatën, Norën, në Vendin, nga aktivistët e tjerë të lëvizjes vetëvendosje, të cilët do t'jenë gjithmonë pranë jush dhe nuk do të ndalen e nuk do të devjojnë para asnjë sfide.